Institucionet e Kosovës kanë kërkuar nga Bashkimi Evropian që të heqë masa shtrënguese që u vunë prej më shumë se 2 muajsh, si një kundër përgjigje ndaj, siç u tha, pavarësisë Kosovës që të shtensionoj situatën pjesën veriore të vendit. Një numër projekte shëndërpren, Kosova sipas vlerësimeve mund të psoj dëme të një shkallë të gjerë, nëse nuk ka një përparim në zgjidhjen e situatës në veri. Masat u vunë dhe ato u quajtën të padrejta, por pasojat duket jenë të mëdha. Sa është dëmi që u shkaktua deri më sot? Cilat janë fushat që u prekën më shumëti? Pse ekonomia Kosovës mund të ketë pasoja më të mëdha dhe gjendja të vështërsohet më shumë? Ku është sot ekonomia Kosovës? Për këto dhe çështje të tjera në studio në Klik, Lulzim Rafuna, kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Ilir Ibrahimi, drejtori i klubit të biznesit, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Dhe Alma Lama, njohëse mirë rrethanave politike dhe ekonomike në vend, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Përpara se të nisim këtë debat, do doja që fillimisht të dëgjojmë një deklaratë të kryeministrit Kurti dhënë gjatë ditës për mediat slovene rreth masave shtrënguese të Bashkimit Evropian dhe pasojave që ato po i sjellin Kosovës. Aktualisht, për shkak të situatës në veritë e Kosovës, ndaj vendit tonë demokratik janë në fuqi disa sanksione apo masat e Bashkimit Evropian, edhe pse ne nuk jemi përgjegjës për këto kushte. Për kundrazi, ne po luftojmë atje kundër ekstremisteve të dhunshëm që sulmuan ushtarët e Kforit, policët e Kosovës dhe gazetarët. Është vërtet që ne po vuajmë për shkak të këtyre sanksioneve, kryesisht komuniteti ynë i biznesit, por edhe shërbimet shtetërore. Për shembull, marrëveshja e stabilizim asocimit është e ngrirë, megjithse ne kemi përmbushur atë në 69%. Huat dhe grantet si dhe financimet nga fondet e Bashkimit Evropian janë gjithashtu në rrezik. E gjithë kjo u ndërpre, prandaj heqja e këtyre masave ndaj Kosovës do të ishte vërtet e mirëseardhur dhe vendim i drejt i Bashkimit Evropian. Kryeministri Kurti, duke folur për mediat në Sloveni. Pra kjo është gjendja aktuale. Zoti Rafuna, më thoni, a është më keq se kaq? Po, do të isha jo i sinqert, qoftë do të thosha që gjendja është e mirë, për arsye se vetë mesazhi vendosur si syremasave nuk është një mesazh i mirë për ekonominë e vendit, sidomos kur ne kemi shumë nevojë për investimet e huaja, dhe jemi shumë të etër për të pasur sa më shumë investime në Kosovë dhe mesazhin që e çojmë përmes këtyre masave që janë vendosur në Kosovë, nuk është mesazh i mirë për investitorët e huaj. Eksperienca në të kalurën na ka treguar që para se një investitor të vijë në vendin tonë, ai do të shikon të gjitha cilat janë mundësitë për marrë dhe me investu në Kosovë, dhe në qovë se atina si vendimi parë i shfaqet një vendim që Kosova ka masa shtrëngus ose masa si piquim se në fakt ato jenë sankcione, atërë nuk është një mesazh i mirë. E dyta është bizneset e Kosovës po humbin, e patëm rastin me fondin për digitalizim, ku gjitha vendet e rajonit e morën hisën e vetë, ndërsa Kosova u privu nga e drejta për të marrë hisën e vetë, pikrisht për shkak këtyre masave, dhe atë mas shumë të ipsun kompanit kosovare të cilat do të ishin implementus të atyre projekteve, dhe qytetarët e Republikës Kosovës për arsye se do të kishin marrë shërbime shumë më kualitative përmes digitalizimit, se ofrimi aty fondit të digitalizimit është për ta ngritë edhe biznesin e vendeve të Ballkanit, por për të ngritë edhe qytetarët e çdo shteti në vendet e Ballkanit që ata ti ofrojnë standardeve të Bashkimit Evropian për shërbime sa më të lehta. Ne tani kemi hyrë në muajin shtator, do të vjetë tetori, nëntori, ku do të ketë shumë fonde tjera, qoftë se këto masa jesin në fuqi, ne prapë qofse veprohet një, sikur se me fondin e digitalizimit, prap do të privohemi edhe prej fondeve tjera. E mos folëm për takimet tjera që janë, si që ka potencu dhe kryeministri Kurti, që janë të ngrira sa i përket stabilizim asocimit, ku edhe ato kishë përfitu ekonomia jonë, kishë përfitu bizneset tonë, dhe qytetarët e Republikës Kosovës për mes avancimit të implementimit të marrëveshjes stabilizim asocimit. Të të njëve përmenit marrëveshjen e stabilizim asocimit, më tëni, këto masa, kryeministri përmendi disa prej shtrëngimeve që janë bërë Kosovës, ju i përmendi disa të tjera. Më thoni më saksisht të biznesin në Kosovë dhe të ekonomia në Kosovës, cili mund tjetë dami më të tjeshëm? Po dami... Ma konkretisht? Dami është material.
për shkak se nëse ne se ka vlerësime të ndryshme dhe ka shifra të ndryshme, na nuk kemi shifra të sakta. Sa mirë po nëse edhe 1 milion do ta kishim marrë, ai do të ishte hyrë në shtetin ton, për bizneset tona dhe për shtetarët e Republikës së Kosovës. Ne po flasim për disa miliona, të cilët nuk janë futur në Kosovë. Po. Me 10 miliona. Mirë, por nëse përpjekja për sundim të ligjit në veri e ka vendosur po themi një rend. Atëherë a nuk e ka vendosur edhe një rend tjetër në uljen e ekonomisë informale dhe në uljen e nivelit të kontrabandimit në pjesën veriore të Kosovës? Cilat janë informatet e juja që kanë të bëjnë me këtë? Po, çdo luft që mirët për ta luftu informalitetin, është e mirë se ardhën për rodën ekonomike të Kosovës dhe ne jemi për krasë të gjitha masave që ndërmirën për ta luftu ekonominë jo formale, për arsye se është e pa drejt për bizneset tjera që janë të formalizume, bizneset që paguajnë në mënyrë të ndershme tatime dhe mbajnë shtetin, për arsye se shteti dhe gjithë aparati shtetëror financohet prej tatimeve që i paguajnë tatim paguesit. Ne si ode ekonomike e përkrahmi dhe jemi për shtrirjen e sundimit të ligjit. Mirë po, për shkak rrethanave në cilat ndodhet Kosova, duhet më bashkërendu veprimet, domethënë sidomos me miq ndërkombëtar të cilët fal tyne, Kosova është edhe në këtë fazë zhvillimi dhe kanë qenë pjesë e historisë së mirë të Kosovës deri më sot. Dhe unë besoj që me një koordinim të mirë, pe thëmë këto dhe pe eksperiencës teme personale që e kom pas, sidomos kur kom qenë në doganë të Kosovës, ne nuk do t'i kishëm këto masa shtrënguese në qovë se do t'i kishëm bashkërendu hapat në vendimarje me miqë tanë ndërkombëtar. Sot Ibrahimi, le të mbesim prapë të kjo çështje. Pra, ju e dëgjuat kryeministin Kurti për gjitha ato pasoja që po i sjellin masa shtrënguese të Bashkimit Evropian Kosovës. Më thoni realisht, a janë këto të quaj rezultatet konkrete të masave të Bashkimit Evropian, apo ka diçka edhe më shumë se sa që realisht mund t'i dim ne? Shikoni, tash vendi është në sankcione, kryesisht sankcione ekonomike. Dhe një vend në sankcione ekonomike nuk mund të presi do të ketë prosperitet ekonomik. Pra, efektet do t'jente gjithanshme. Në momentin kur këto masa janë publikuar, nuk janë dukur shumë të ashpra, sepse nuk është treguar një shifër e saktë se sa do të humbte Kosova nga këto masa të drejtë për drejta. Mirë po efektet e këtyre masave janë të shumë anshme. Zoti Rafona e përmendi mesajin që e dërgojmë në botë të investitorët e huaj, pra një vend të sankcione nuk thith investimet të huaja, sepse asë një investitor serios nuk të merë të guzimin që të vijë të investojmë në një vend i cili është sankcion ekonomike nga Bashkimi Evropian. E dyta është se shumë kompani të Kosovës të cilat kanë filluar bashkëpunimin e tyre me kompani të jashme, evropiane apo amerikane apo perëndimore, e kanë të vështirë të vazhdojnë këtë bashkëpunim, sepse ata bashkëpunëtorë kanë një lloj paqartësie ndaj situatës politike në Kosovë dhe hezitojnë të vazhdojnë ato kontratat të cilat i kanë me kompani kosovare. Pra dëmi është edhe këtu. Dhe dëmi drejt për drejt është humbja këtyre fondeve. Pra, përmendi dhe kryeministri që Kosova nuk do të mund të ketë çasje në disa instrumentet e ndryshme financiare, të cilat Kosova do t'i kishte, po mos t'i kishte këto masa. Pra, këto janë në relacion me masat të cilat e afektojnë në ekonominë e Kosovës. Përveç kësaj, ne kemi edhe çasjen të cilën po e shohim nga qeveria ndaj sektori privat. Nuk është se është çasja më e mirë. Nuk ka një mesazh pozitiv, nuk ka një partneritet me sektorin privat për të çuar agendat ekonomike përpara. Pra, për një shtet për të shkuar përpara në sektorin ekonomik, duhet të ketë një partneritet shumë të ngushtë mes sektorit privat dhe qeverisë. Edhe në ndërtimin e politikave, sektori privat duhet të ketë inputin e vetë, sepse në fund të fundit ato politika e prekin sektorin privat. Pra, ka munguar dialogu publiko-privat pothuajse në tërësi dërmjet institucionet qeveritare dhe sektori privat, dhe kjo i ka edhe ajo efektet e veta, sepse kjo dërgon një mesazh të pasigurisë të investitorët e brendshëm, sepse ata janë shumë të rëndësishëm se investitorët e jashtëm. Pra, nëse keni një atmosferë të tillë, atëherë ku është motivi tyre për të investuar në projekte të reja? Pra, ka një gamë të gjërë të veprimeve të cilat qoftë të brendshme, qoftë të jashtme, e kanë afektuar ekonominë dhe do të afektojnë edhe shumë të tepër. Pra, ju po më thoni që
Krejt këto veprime politike të qeverisë Kosovës janë duke afektuar ose duke ndikuar mbi... Pa dyshim, ne kemi parë për shembull masat e cilat janë marrë ndaj sektorit privat, kemi parë heqjet e licencave të ndryshme të bizneseve për pa kur far baze ligjore, kemi parë mesazhet e cilat vin nga deputetë të ndryshëm kundër bizneseve, një lloj linçimi kundër bizneseve dhe tash nëse një biznes i madh i cili punson me mira punëtor vihet në një shërbese të tillë, ku është interesi i tij për të apo i saj për të investuar në projekte të reja në vend. Pra këto kanë të gjitha kanë efekte negative në ekonomi. Përveç kësaj, kjo dërgon një mesazh të keq edhe të qytetarët. Sepse nëse kemi një diskurs të tillë, atëherë ata fillojnë ta humbin shpresën për një të mirë, për një të ardhme më të mirë në këtë vend dhe fillojnë të mendojnë ta lëshojnë vendin. Dhe kjo ndikon edhe te rritja e numrit të qytetarëve kosovarë, të cilët gjithmonë më tepër janë të interesuar për të lëshuar vendin, për të shkuar në vendet të cilat mund t'i pranojnë ata. Pra, Gjermania ka qenë një target i mirë, edhe vendet e tjera, dhe tani me liberalizimin e vizave çfarë do të? Ne do të kemi kemi një fluks të madh të njerëzve të cilët do të largohen, do të shojnë tash megjithatë ato shifra të tjera të cilat thonë se dikon rreth 67% e qytetarëve nuk duan që të lëshojnë. Nuk e di ku e keni marrë këto shifra, mirë, por kam parë sondazhe të ndryshme të cilat e tregojnë që mbi 50% të popullatës atyre të anketuarve kanë synim për të lëshuar vendin. Dhe këto janë të gjitha mesazhe shumë të dëmshme për ekonominë, sepse nuk tregojnë një parashikim se ku do të jemi. Dhe ekonomia kërkon një parashikim, biznesi kërkon parashikimin, duhet ta dim ku do të jemi pas 6 muajsh, ku do të jemi pas një viti, që të mund të bëjmë planifikime për investime, planifikime për rritje, për zhvillim të biznesit, gjitha këto. Po flas gjithmonë për bizneset vendore. E tani një biznes i jashtëm, i cili do të rrezikon të kapitalin e vet për të ardhur të investuar këtu, i bën edhe 10 herë më tepër këto analiza para se të vijë në Kosovë. Prandaj kur i merr gjitha këto parasysh, unë nuk e shoh një pikturë shumë pozitive për ekonominë e vendit, nëse nuk ka një ndryshim radikal në çështje. Po a nuk është të quaj e sakt që pa një shëndim të ligjit nuk mund të ketë një ekonomi të zhvilluar? Qeveria provojë që shtrinte sondimin e ligjit. Sondimi i ligjit është një nga parametrat që duhet ekzistojnë në një vend për të pasur zhvillim ekonomik, mirëpo nuk është i vetmi. Tash sondim të ligjit ke edhe në Korenë e Veriut. Sondim të rrept të ligjit. Mirëpo nuk mund ta presim që kemi një zhvillim të mirë të ekonomisë. Po ne nuk kishim sondim të ligjit në pjesën veriore të Kosovës. Shikoni, ne sondimi i ligjit nëse bën krahasim Kosovës gjithmonë është ranguar më lart se gjitha vendet e rajonit për 10-15 vitet e fundit. Dhe në 10-15 vitet e fundit, Kosova ka shënuar një rritje të kënaqshme ekonomike. Jo për të lavduar, mirë po ka qenë rritje cila e ka mundësuar këtë zhvillim të cilin po e shohim sot në vend. Tani, nëse e marrim parashikimet e Bankës Botërore, ku rritja pritet të jetë 3.2% në raportin të cilin e ka publikuar në fillim të vitit. Kjo rritje është reshti partë që do të rritet, ekonomia Kosovës pritet të rritet 3.2%. Mirë po për të arritur këtë rritje janë disa kushtet të cilat i ka vënë Banka Botërore. Dhe një ndër kushtet kryesore është realizimi i investimeve kapitale të qeverisë. Tani më thoni sa është përqindja e realizuar e këtyre investimeve kapitale në Kosovë sot. Dhe nëse nuk realizohen këto investime kapitale, atëherë normal që do të ketë ndikim të drejtë për drejtë në këtë rritje të parashikuar të Bankës Botërore. Pra, ai 3.2% është i varur në realizimin e investimeve kapitale. Dhe në fund të vitit ne do ta shohim se nëse i referohemi gjithmonë në raportet e Bankës Botërore, kjo rritje ekonomike prej 3.2% është e pamundur të arrihet. Pagur vetëm deshta për hir të korreksisë me shtu se institucionet e vendit pe 2014-s, dogana, administrata tatimore dhe policia janë në pjesën veriore dhe veprojnë. Unë vetë kum qenë pjesë e negociata në 2014 në përmi vendosë oficere doganor në dyve në kalime doganore. Dhe që nga atëherë, gjithmonë tyrat i kemi pas për 8% më të larta se sa planifikimin që i kemi bërë. Qka ka nënkuptu që gjithmonë rritjen ekonomike i kemi pas 4-4.7. Edhe ajo pjesa tjetër mbi tyrat, më thonë 3-4% që nga ka ardhë më shumë, ka ardhë pikrish si rezultati luftës së ekonomisë jo formale. Kështu që ndër vite ka pas luftim të ekonomisë jo formale, nuk është që atje ka qenë pa institucione dhe ka fillu së. Po, kjo ishte, do më thonë, ajo që thash edhe në fillim të paraqitjes time, që duhet mu bashkërëndu hapat,
nuk duhet për mu keq kuptu. Për para se të kaloj të Alma, kam edhe një pyetje, për mi gjithë ato, kishte një status quo, si që është përshkru edhe nga partia në pushtet, deputetet e Lëvizjes Vetëvendosje dhe nga qeveria e Kosovës, një status quo prej afro 10 vjetës në pjesën veriore të Kosovës, duke sigur nuk kishte shtrirje të shëndimit ligjit në pjesën veriore. Sa i përket policisë, doganës dhe administratës statimore, ku kum qenë edhe vetë i involvumë dhe kum punu, ka pas shtrirje shumë të plotë, dhe ne kemi pas aksione të përbashkëta me policinë, me administratën statimore, kemi konfisku madhra, janë edhe të publikume, janë edhe të dëshmume, të arkivume në për doganë dhe në policitë të Kosovës. Ne këtë për thamë në gjatë tërë kohës, ka pas të uftim të sundimit të ligjit, nuk thamë që ka qenë shkatrume, si me thone fundosën, ose kemi pru kontrabandën në nëzër, ose evazionin fiskal, se gjithmonë evazioni ka linë me shtetin dhe kam egzistu sa të egzistën shtetin. Pra ju po më thane që s'ka pas vetëm grupe kriminale në veri, po ka pas edhe shtrirë të sundimit ligjit dhe të pushtetit kështetit. Aqë sa ka pas mundësi, për gjithdo vjetë ne kemi shku duke u shtri. Alma, duhe që të pysë, sa mund mbjetoj Kosova me sankcione? Me këto që i ka, apo me ato që mund t'i ketë? Po, mendoj që këto janë masat e marra me kujdes, të përzjedhura me kujdes për Kosovë, një lojmë dëshkimi vogël nga anë e Bashkimit Evropian, dhe në pritje që të ndryshoj sjelljen, që i bie që kërkesa kryesore është mos shkaktojnë tensionin në veri, sepse mënyra se si është sjellë qeveria e Kosovës në veri ka qenë tërsisht e papërgjeshme, jo vetëm e pa koordinuar, por e papërgjeshme dhe ka dëmtuar rënd interesat e vendit në ratë të parë dhe raportet me aleatët përëndimor. Tani, u tha dhe këtu, dëmi i sankcioneve përvese material, që nuk i dim shifrat e sakta, po kam parasysh ndimën fondet, programet e IPAS, për shembol, kapin 100 milion euro ndim për Kosovën, ka pasur edhe ndima për energjinë e tjere tjere, nuk e dim saksisht nësa ato fonde do të ndalon, por e për shumë e shumë projektet të tjera, pra ndima ekonomike, të ndalot 500 milion euro për një bugjet që shkon derin 3 miliard euro, sa është bugjeti Kosovës, i bje 1.6, më thënë është një shumë gogja e ndjeshme për qeverinë e Kosovës dhe për shtetin e Kosovës, por unë mendoj që dëmi politikë që i është shkaktuar Kosovës është jashtë zakonisht më i madhë. Por dhe vetë dëmi ekonomik për te janës materiale, në imajin, në ndëmtimin e imajit dhe të besueshmëri së shtetit e Kosovës me ngjarjet në veri, mendoj që është shumë i madhë. Mjafton të themi që Kosova u fut në mediat në ndërkombëtare si një vend ku ka vazhdimisht tensione, konflikt, luft, pamje të dhunës e tjere tjere, kjo i tremb, çfarë do lloj investitorit huaj. Dhe kura investitori huaj mendojnë që edhe të vinë Kosovë dhe ndoshta të përfitoj nga fondet të BE-s në bashkëpunim me bizneset e vendit, dhe shikon që Kosova nuk e ka më atë mundësi, atëherë cili do tjetë vendimi ati biznesi. Vendimi do tjetë që do të shkoj në njën nga vendet e rajonit, nëse dëshiron të mbetet në rajon. Dhe kjo ka ndodhur në mënyrë të vazhdueshme, jo për shkak të tensioneve, por edhe për arsye të tjera, ndoshta në qeveritë e kaluara për shkak të korrupsionit, një biznes i huaj, një investitor, mjafton një klim pak e pasigur për biznesin e ti që ta bëj që të ndryshoj mendje. Më thënë, në një farë mënyrë është hedhur në kosht të plerave, tërsisht puna që është bërë prej dy dekadash ose prej shumë vitesh, që Kosova të konsiderohet një vend që me gjitha të mund të investohet, një vend që e ka përfunduar luftën në 99-ën, dhe problemet me Serbinë janë politike, sepse ato janë shpesh në media ndërkombëtare. Pra, dëmi në këtë aspekt, mendoj që është shumë i madhë, se sa ndoshta disa qindra milion që Kosovës nuk do t'i vinë tani në bugjet. Me gjitha të mundësia egziston, ndryshimi sjelljes së qeverisë, sërish mund t'a bëj BE-n që të ndryshoj mendje, por unë nuk mendoj që Zoti Kurti do ndryshoj mendje. Mendoj që dështimin ekonomik, politik dhe diplomatik, tani ai do të filloj t'ja faturoj BE-s dhe sankcioneve, dhe më thonë të fajsoj gjithë mund tjërët për dështimet e veta në mënyrën sësi e ka qeverisur Kosovën. Qështja është, a i vazhdojnë me propagandë, dhe më thënë të mbaj opinionin publik, të bëj lojra politike
që i frin shpesh zjarët dhe krijon tensione për të tërhequr vëmendjen nga dështimi, realisht dështimi në ekonomi, sepse nuk ka asnjë lloj investimi apo projekti që sjell zhvillim ekonomik. Do të thonë gjitha shifrat, edhe në vetë shifrat shohim manipulime të vazhdueshme, luan, do të thonë me shifrat. Faktet janë reale, faktet janë që qytetarët e Kosovës nuk e ndjejnë që dora e shtetit ka ndihmuar apo e ka ndryshuar gjendjen, përkundrazi, do të thonë, është plotësisht e kundërta. Jo vetëm që s'ka rritje ekonomike, por do të thonë do të jetë shumë e vështirë që të mos kalojë Kosova në recension. Plus mos marrim, nëse flasim për rritjen ekonomike, ka një farë e vlerësimit përgjithshëm që rritja ekonomike e Kosovës do të jetë në një nivel pak më të lartë se sa që kanë vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, parashikimet e vitit 2023. Po merre krahasoj me Shqipërinë. Sa çfarë turizmi pat këtë vit Shqipëria, domethënë. Imagjino tani bëni krahasimin, sa e ka ndihmuar ekonominë e Shqipërisë oferta turistike këtë vit, jo oferta po turistët që vinë dhe sjellin para. Dhe ku ka mbetur Kosova në lidhje me këtë? Domethënë janë është logjike thjesht ekonomike. Domethënë rritja ekonomike do të kishte sikur të rritej prodhimi. A ka rritje të prodhimit? A ka ngritje, a ka investime që do të cilin çarkullim të parasë, investime ose në sektorin publik ose në sektorin privat? Domethënë të thuash që rritet ekonomia vetëm sepse shtohen parat që vinë nga diaspora, nuk kjo nuk është rritje ekonomike. Ato janë parat të cilët pikërisht se ka një krizë të madhe ekonomike, pikërisht se ka inflacion të nivelit shumë të lartë, familjet vendosin që të ndihmojnë të afërmit e tyre në Kosovë. Dhe thuash që ata po na besojnë neve, domethënë ata që e thret babain ose nënën ose vllain për t'i sjellë parët që të mbijetojë në Kosovë, thuash se këtë po bën sepse beson te qeveria, kjo është tërësisht çesharake. Domethënë ata që ndihmojnë familjet e tyre, i ndihmojnë sepse janë sepse kanë nevojë. Nëse do të kishte ardhje të investitorëve të mëdhenj në Kosovë, atëherë sigurisht që do të ishte për lëvdata sepse do të thonim që është krijuar një klimë e sigurisë. Do të thonë, jo vetëm e sigurisë fizike, por mbigjithatë sigurisë juridike. Tani klima e biznesit që promovon qeveria, do të thonë, kjo një lloj lufte si puna e Don Kishotit që ka shpallur luftë të gjithëve, do të thonë, edhe bizneseve, është plotësisht e kundërta. Do të thonë, krijon një lloj pasigurie të jashtëzakonshme. Të dalësh kundër prokurorëve, kundër gjykatave, do të thonë, politikisht ti ta takosh sistemet e drejtësisë, krijon një pasiguri shumë të madhe juridike për secilin investitor të jashtëm dhe të brendshëm, dhe për bizneset brenda vendit. Kështu që mendoj që kjo qeveri ka zgjedhur tërësisht rrugën e gabuar. Nuk mendoj që mund zgjedh rrugë tjetër sepse nuk e kuptojnë, nuk e kuptojnë ekonominë e lirë të tregut dhe nuk e kuptojnë atë që ju e përmendët, sundimin e ligjit. Çfarë do të thotë realisht sundimi i ligjit? Sundimi i ligjit nuk do të thotë që ti të bësh ligjin sipas çepit tënd, por do të thosh në radhë të parë të respektosh atë ligj që është në fuqi në Kosovë. Dhe të dalësh sot në vazhdimësi thuash që gjykata kushtetuese është kështu apo ashtu sepse na e kthej këtë ligj apo atë ligj, domethënë, dhe kundër gjitha institucioneve të cilat nuk ju pëlqejnë veprimet e tua, kjo do të thotë që ti nuk e njeh fare çfarë do të thotë koncepti i sundimit të ligjit. Po flas për konceptin e sundimit demokratik të ligjit. Absolutisht. Përpara se të bëj një pyetje e cila ka të bëjë me rrugëzgjidhjet, daljet, ka du të ecim dhe si do duhet që ta zgjidhim, unë dua. Edhe diçka në lidhje me atë që e përmendët që në këtë 10 vite, domethënë ka pasur stagnacion apo në veri, jo në fakt është e kundërta, domethënë pas marrëveshjes së 2013-s janë shuar strukturat paralele dhe ajo marrëveshje është bërë pikërisht për shuarjen e strukturave paralele dhe vet asociacioni ka qenë pastaj, të cilat janë integruar në institucionet e Kosovës, jo plotësisht, jo tërësisht besnike, domethënë si si do duhet të ishin realisht, domethënë kjo është një sfidë shumë e madhe. Që nuk zgjidhet as për një dekadë, mendoj që shumë më shumë kohë do të kërkonte, po edhe vetë asociacioni ka qenë një koncesion që është bërë servis pikërisht pra për shuarjen e strukturave paralele dhe për integrimin e asaj pjese në veri të Kosovës. Më thënë, tani është situata është krejtësisht e kundërta. Realisht janë shuar të gjitha ato institucione të shtetit të Kosovës në veri të Kosovës dhe ka shkuar situata është kthyer në vitin 2011-2012 para marrëveshjes. Domethënë, madje edhe më keq sepse tani s'ka struktura paralele. Nëse flisnim atëherë për struktura paralele, gjykata, që në një farë mënyrë, edhe pse nuk ishin të Kosovës, kryenin
disa pun për banorët serbat atje, tani është situata në vakum institucional plotësisht. Dhe kjo, mendoj që është gjendje më e rëndë se sa edhe atëherë. Alma, kam shumë pyetje për zotin Rafuna, me qenë se ka qenë edhe në doganat e Kosovës dhe në institucionet e tjera, por megjithatë për para se të kaloj te ajo pjesa, do t'i kthehemi sërish edhe investimeve në veri, do t'i kthehemi edhe disa prej elementeve tjera që kanë bëjnë me tyrat nga doganat në pjesën veriore, po unë dua që ta citoj një deklarat të fondit monetar ndërkombëtar, në fakt një delegacioni që ka vizituar Kosovën para pak më shumë se një muaj, ose rrafësisht një muaj në Kosovë, dhe thot kështu në një deklarat të saj, në veçanti zhvillimet e fundit në 4 komunat veriore, quan në masat përkohshme dhe të kthyeshme nga disa donatorë dhe partnerë tradicional që kufizojnë bashkëpunimin e ri ekonomik dhe financiar. Ndërsa këto masa nuk pritet të ndikojnë në perspektivë nëse kthehen në afat të shkurtër, ato mund të bëhen pengesë për investimet e huaja direkte dhe zhvillimin ekonomik në përgjithësi nëse qëndrojnë për një kohë më të gjatë. Sot Ibrahimi, më lejo që të pyes. Ju jeni në klubin e bizneseve. Ju keni kontakt edhe me bizneset e jashtme. Më thoni, nëse keni informacione, nëse keni në kuadrë të bashkëpunimit tuaj me investitorë të huaj nga vendet të ndryshme të Evropës edhe më gjërë, a kanë në një farforme parandalu, a kanë diku këto masa në bashkëbisedimet që keni pasju me ato investitorë, që ata të më zvinë Kosovë, që ata të hezitojnë të futin Kosovë? Ndikimet negative kanë filluar që nga momenti kur kemi pasur destabilizim të situatës në veri. Pra po flisni për vitin e kaluar. Po flasni për vitin e kaluar, kur në mediat botërore ne kemi filluar të jemi në faqet e para të gazetave dhe mediumeve të ndryshme që Kosovë është duke ndodhur diçka në veri e cila ndoshta do të çonte edhe drejt një konflikti. Pra, jo vetëm investitorë të jashtëm, të cilët kanë pasur synime, kanë pasur interese të vizitojnë vendin, të shohin mundësitë e bashkëpunimeve të gjitha, mirë po edhe investitorë të diasporës tonë, të cilët e lojnë Kosovën shumë mirë se një investitor gjerman apo zviceran apo amerikan. Edhe ata e kanë pasur këtë lloj dyshimi se çfarë po ndodhet në Kosovë, sepse nuk është çdo kush i kyçur në përditshmërinë e lajmeve se çfarë po ndodhet në veri, se ne që jemi në Prishtinë e kemi ditur që nuk është duke ndodhur ndonjë gjë e madhe, është lloj politike e brendshme e politikanëve lokal. Mirë po, edhe ata kanë pasur, unë kam pasur raste për shembull që njerëzit kanë nga diaspora, që janë nga diaspora e kanë anuluar vizitën, e planifikuar. Pra kemi ka pasur një efekt të drejtë për drejtë të këta bashkëpunëtor potencial të bizniseve tona me ta, dhe më pas sanksionet normal që dërgojnë e venat bulen vendimtare për një biznesmen të jashtëm i cili do të mund të kishte interes të vinte në Kosovë, sepse një vend në sanksione, prap, ne nga njerë nuk për shojmë seriositetit e kësaj pune, pro në momenti kur ti je i etiketuar si një vend në sanksione, harroje që mund të tërheqësh çdo investitor të jashtëm, sepse kush do t'i sjellë paratë e veta që të rrezikojnë në vend i cili është në masa shtrënguese, dhe ato masa shtrënguese mund edhe të rriten, mund të shtrëngojnë edhe më tepër, dhe ku është logjika e një investitori që të vitë në një vend të tillë të investojë. Pra pa dyshim ka pasur efekte negative, mirë po një efekt shumë të madhe ka pasur e theksova pak më herët. Dhe këtë dëgjoj çdo ditë nga kompanitë tona vendore, sidomos ato në sektorin e shërbimeve, të cilët ofrojnë shërbime për kompani të ndryshme nëpër botë. Në momentin kur ata kanë pasur ku ardhur koha që të rinovojnë kontratat e tyre, nuk kanë mundur ta bëjnë gjë të tillë sepse Kosova nuk është duke u parë si një vend i sigurt. Dhe kush do të mund ta kush ka interes që ta çojë shërbimet e veta të jenë të varura në një vend ku nuk ka stabilitet politik, ku çdo ditë liderët e këtij vendi flasin për luftë. Pra kjo dërgon mesazhe shumë negative dhe shumë shqetësuese te ta, dhe kjo po dëmton një sektor me të cilin ne jemi krenuar, pra sektorin e shërbimeve, që është një nga eksportuesit më të mëdhej në vend, e cili ka pasur rritje deri në vitin e kaluar. Tani e kemi humbjen e fondit të digitalizimit që e prek këtë sektor shumë, kemi humbjen e kontratave me partnerët ndërkombëtar, dhe nëse këto kompani janë të varur vetëm nga tregu i brendshëm, ato shuhën, sepse nuk ka treg në tregun e brendshëm për këto kompani të cilat ofrojnë këto shërbime. Per, unë thua që vetëm, po, zotë Rafuna, vetëm t'ju them se në pas të një vlerësime të Bankës Qendrore të Kosovës, thuhet se ka pasur rritje të investimeve të huaja direkte në Kosovë për periudën janar-prill. Po,
Po flasim për periudhën para sankcioneve. 32%. Duket është apo? Flitet për shembull në janar prill të vitit 2022 kanë qenë 184.1 milion euro investimet huaja direkte, kurse në janar prill të vitit 2023 janë 251.5 milion. Prapasisht po. Mirë, po në atë raport thuhet që kryesisht këto investime kanë qenë në patundshmëri. Po. Pra, edhe kjo pra, kur flasim, kur flasim për Gjermaninë që është e para, unë uroj që vinë blejnë apartamente atë. Mirë, edhe kjo është mirë, edhe kjo është pozitive, sepse sektori i ndërtimit në Kosovë është një ndër shtyllat kryesore në vend, në ekonominë tonë. Pra uroj që kjo të rritë edhe 100%. Mirë, por kjo nuk është ajo që ndikon në aktivitetin ekonomik, nuk ndikon në rritjen ekonomike, nuk e rrit ekonominë e Kosovës. Pra dikush vjen e blen një apartament, mirë, do të ketë ndërtim të apartamenteve më tepër në vitin e ardhshëm sepse ka kërkesë. Pra nuk po flasim për kompaninë që janë fut. Un atë ajo që po mbrengos më tepër, po mdhem, është që ne jemi duke humbur një momentum që një vendi si Kosovës i bjen një herë në 34 vjet. Me ndryshimin e mëdha që i kemi post-Covid dhe me luftën në Ukrainë, tregjet evropiane janë të gatshme për të blerë produkte nga Kosova. Jo vetëm produkte të cilat prodhohen këtu, po edhe shërbime. Pra, i kam vizituar gjitha vendet evropiane. Pra, ka një gatshmëri. Përderisa na sillni cilësinë dhe çmimin, ne jemi të gatshëm të marrim produktet tuaja. Ka pasur rritje të eksporteve të kompanitë tona. Mirë, po kjo rritje ka qenë e kufizuar sepse këto kompani nuk kanë kapacitetin për të investuar në rritjen e kapacitetit të tyre për të përmbushur kërkesat atje, sepse ka që kanë kaçikun. Do të nuk mund të marrin kredi shumë të mëdha për të rritur kapacitetet e veta. Dhe këtu do të mund të bënte një veprim shumë të mençur qeveria, të siguronte kredite, të jepte një fond i cili do t'i mundsonte këtyre kompanive që të refishojnë kapacitetet, katërfishojnë sepse kërkesa është atje. Pra kjo vjen një herë dhe nuk vjen gjithmonë, nuk vjen për herë. Vendet e rajonit janë duke shfrytzuar këtë. Dhe kjo është edhe një tjetër breng, të cilët duhet ta kemi parasysh, se në ndërsa që vendet e rajonit janë duke u zhvilluar furishëm, e ne jemi duke saknuar apo shkuar prapa, atë ne nuk kemi konkurrent më edhe me vendet e rajonit. Dhe çfarë ndodh në këtë rasë, ti mbetesh sikur një vrimë zezë ekonomike në gjithë rajonin. Dhe atë vin kompanitë nga Shqipëria, nga Maqedonia, i blejnë kompanitë tona, dhe atë çfarë ndodh me ne? Ne bëhemi një vend ku të gjithë aktiviteti ekonomik i cili është zhvilluar në 30-40 vitet e fundit, do të jetë në pronësinë e kompanive të huaja. Huaja, çoftë edhe në Shqipëri, edhe është kompani e huaj, është vend etnikisht i ngjashëm me ne, mirë, po megjithatë është një kompani që vjen nga vend tjetër, apo Maqedonia, apo edhe nga Serbia, sepse ky është normalitet në ekonomi. Nëse një biznes është duke u zhvilluar shumë në Shqipëri, vjen e blen një biznes në Kosovë i cili është duke stagnuar ku sepse nuk e ka mundësinë e zhvillimit. Pra këto trendet të cilat po i shohim duke ndodhur janë brengose, nëse nuk ka një ndryshim radikal në çasje. Kjo është rruga e cila po na pret. Qeveria ka mundësinë të marrë ato masa të cilat priten nga Bashkimi Evropian dhe të hiqen këto sanksione, të tregojë që është një partner në çështje politike, të ketë një ndryshim në çasjen ndaj biznesit, të ofrojë një dorë të partneritetit dhe së bashku ta ndërtojmë ekonominë, sepse në fundit nga kjo ekonomi do të ketë përfitim qytetarët e Kosovës. Nuk ka se oligarkët do të pasurohen pak më tepër ose pak më pak. Përfituesit më të mëdhenj të rritjes ekonomike janë qytetarët. Mirëqenia e tyre do të rritet. Nëse kompanitë tona janë duke vuajtur dhe të kushkuar poshtë, do të ndihen pikë së pari punëtorët në ato kompani. Pronari ndihen i fundit. Pra këto gjëra duhet i diskutojmë sepse mirëqenia e qytetarëve është duke shkuar dhe poshtë. Ajo që po më thua është se qeveria e Kosovës është kundër oligarkëve në fakt. Po kjo nuk është ndonjë sekret sepse qeveria ka bërë këtë publike vetë, sepse i kemi gjitha të postimet e deputetëve të partijës së pushtet, ne kemi pasur pjalime bombastike kundër bizniseve në Kosovë, nga kryeministri Kurti, pra nuk është diçka që po e them unë, e ka thënë zoti Kurti në ndërtimin e karrierës së tij politike. Lërzim Rafuna, zoti Ibrahimi përmendi edhe konkurueshmërinë në rajon. Ju jeni edhe në kryesus, nëse unë nuk gaboj, në bordin e fondit të investimeve në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Më thani, ku është Kosova në kretë këtë mes? A është ato që thot zoti Ibrahim? Nga mu i shkurt, unë jam udhëhesh si bordit të odave të Ballkanit Perëndimor. Në fakt, vendet e rajonit që duke ecë me hapa shumë të shpejt. Edhe na kanë, si them, na kanë kalu, sa i përket politikave dhe ambientit të bërit biznes.
Pra nuk edhe, jemi ma mirë se sa tjerë jo, në klimen? Jo, në investime jo, ne janë edhe shifrat për vitin e kalum, prinë Serbia është me 4 miliarde gjysëm me investime, plus ata nuk i logarisin këto, si kur na investimet e diasporës tonë, ata i logarisin vetëm të kompanive të huja që investojnë, e dyta prinë Shqipria, është 1 miliarde më shumë, më pas vije Macedonia, të ne jemi na dhe mali zi. Kështu që ti e përmende shifrën ose raportin e bakës qëndrore, mirë për në qëse e marë, me raportin e vitit 2022, ne e shofëm se ishin afër 800 milion investime, ndërsa janë vetëm 14 milion në prodhim dhe janë 14 milion e gjysëm në shërbime. Ne jemi me një shumë 30 milion, kuadrë 800 milion shqit që kanë shku investime kualitative, qëse hymë strukturët investime, ndërsa janë afër 700 milion që kanë shku e të patunëshmëria. Falë diasporës tonë. Kështë që edhe ato ka hapsirë për diskutim, faktikisht se a ishtë dashë me qeveria, institucionet e vendit, me pas një strategji që miri orientue remitencat në projekte që janë përkthim, ose në projekte që janë ma kualitative për zhvillim ekonomik të vendit, që me automatizëm këshë ndiku edhe në rritin e mirëqenje sociale të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Mirë për në qofë se këthemi të masat arbër, se dhe shta mu lidhë me këto se ne arrum një edhe një fakt, se kjo raporti fondit monetar që ndronë edhe ashtu është, për arsye se nuk i ndërprera projektet të cilet ka qenën nën implementim. Mirë po i ndërpe raportet e reja, që ka nënkuptën që ne nuk do të kemi ma projektet e reja. Do të kemi vetëm implementim të projekteve që kanë fillu të implementohen para se mu vendus masët. Dhe kemi ekstra masa, ose masa shtes nga qeveria Gjermane, që i ka vendus një bilaterale. Dhe sot, organizatat qeveritare Gjermane nuk parashohin me pas projektet të reja, ose me fillu projektet të reja në Kosovë, nese nuk jekën masat. Si që i kërkon edhe Bashkimi Evropian, po edhe Qeveria Gjermane. Pra, të Qeveria Gjermane kemi diçka që është shumë e drejt për drejt. Shumë e drejt për drejt. E ndërpret bashkëpunimin në vazhdimësi me... Për projektet e reja. Nuk ka projektet e reja, deri sa nuk je kënë masat. Këto e ka bo publike edhe ambasadori Gjermane, ka qenën... Po, ambasadori Gjermane ka për publike, mi po ka informata që pëtuj se edhe shtetet e tjera kanë masa individuale të cilat jo domosdoshmërisht janë bërë publike. Për shembull, unë kam një informat që ambasadorët e Bashkimit Evropian të akredituar në Kosovë u është rekomanduar që të mos kenë takime me zyrtarët publik në Kosovë. Dhe unë e mora si një lloj informate që doja të verifikoj dhe fillova të shoh se a ka pasur takime në 2-3 javët e fundit ndërmjet ambasadorëve të akredituar këtu dhe ndonjë ministri apo ndonjë zyrtarë këtu dhe nuk është se pa shumë takimet e tila. Tani, nëse ndërprite një relacionit t'il, mos të arrojmë që projektet e cilat i kanë këto vende këtu, shtyjen shumë kuqishëm nga ambasadorët, pra nëse nuk i kanë këtë bështetje politike nga ambasadori i akredituar këtu, edhe projektet ekzistuese fillojnë e qalojnë. Pra, efektet janë dhe shumë manshme. Përveç atyre projekte të reja të cilat nuk do të mund të vinë nëse nuk kemi heqjet e masave, edhe projekte të ekzistuese shkojnë nga dalë apo shtyhen për më vonë. Pra, ka efektet e shumë manshme dhe unë uroj që kjo të dërgoj një mesaj alarme kryeministrit dhe të filloj të shokët me seriozitet. Unë e kam shumë takime me ambasadora të akreditum që janë Kosovë, takime shumë ishësore, edhe formale faktikisht që i zhvillojnë në zyret e Odës. Edhe një që e thëmë me përgjësi që mundën të Kosovë me posë investime shumë kualitative, përshkak se është një zhvendosje prej vendeve të Azis, të bizneseve evropiane, dhe vendet e rajoni i Balkanit, përshkak se ne nuk jemi politikisht bashkuar në bashkimin evropian, mirë për geografikisht jemi brenda bashkimit evropian. Dhe kjo hapsire Balkanit është ideale për mu vendosë ato biznese të bashkimit evropian që kanë qenën të vendosëra në vendet e Azis. Ne ka qenën pandemia që ju kalon me sem, se madhra strategjike nuk duhet prodhon jashtë teritorit të bashkimit evropian, dhe dyta përshka klevizjeve të raporteve mënyrë, kështu trejgjeve Amerikë, Evropë, Kinë, Indi, ato ka një interesim. Mirë pa, ne duhet punojmë shumë arbër, në që se vendet tjera punojnë 8 orë gjatë orarit punës administrativë, ne duhet punojmë 16 orë. Të reformimi politika fiskale, për bëhet viti 5 prej 2018-ës, kërka që në Ministrë Bedri Hamza, nuk kemi asë një levizje saj përket politika fiskale. Të qështja e, si them, adaptimit ose marjes
risive të fundit të legislacionit të bashkimit evropian, kemi ngecje të eliminimi shumë barierave administrative dhe jo administrative që janë nuk ka për shkak mungesës një dialogut publiko-privat. Më pas, e jemi të atakuar në kuptim të motivimit të bizneseve kosovare dhe këto që i kemi mrena, vendet e rajonit për motivojnë që të shkojnë dhe të investojnë qoftë në Maqedoninë e Veriut, qoftë në Shqipëri, qoftë në Maqedoni, po qoftë edhe në Serbi. Çdo ditë bizneset tona vizitohen prej zyrtarëve të qeverive të rajonit dhe i motivojnë dhe i kërkojnë cilat janë kushtet që i kërkojnë që ne t'ja plotësojmë që ju vinit dhe të investojnë në vendet tona. Ajo që po më thani është se faktikisht bizneset tona po bëhen investitorë jashtë duke ikur nga Kosova. Pa dyshim që po. Për arsye se biznesi e ka arrit atë këta prodhues që i kemi. E ka arrit atë, si them, atë nivelin e ngopjes së tregut të Kosovës, ai ka nevojë me dal jashtë. Edhe ai spari del në rajon dhe më pas deporton edhe në vendet e Evropës. Dhe këtu i vjen ndihma e shtetit për shkak se ne kemi disa bariera për shkak që produktet tona ja u bojnë o me qëllim, o pa qëllim. Vendet e rajonit që ata mos më shumë eksportu. Për shembull, me Serbinë kije si them pengesat administrative politike. Nuk ta lejon një produkt Kosovës, vetëm se shkruan Made in Kosova, ose nuk e pranon dokumentin me logo tonën. Dhe këtu qeveria jonë duhet me konë në ajo që thotë, bashkë këtu ishtë me konë masa e reciprocitetit. Po, ose për shambull në Macedoni, kemë pas rastin e produzve tonë, ose tujt që eksportojnë ujt, ata tani janë të informum që Ministria Mjedisit nuk i lëshën leje ujore, dhe ja kërkon pikrisht lejon ujore që lëshën Ministria e Planifikimit Hapsinor të Kosovës. Pse vetëm mos me mujt me eksportue në edhe barriera tjera që janë administrative që ka mundësi me një marveshje për shambull mu eliminue. Pe kem rastin me Shqiprin për shambull, kem disa barriera që me një marveshje tjesht, dy qeverive mundën mu eliminu dhe mi avlecu jetën bizneset tona që me eksportu sa ma shumë produkte atje. Tyra puna, më thoni, këtu që i thoni son të këtu dhe që i keni thonë disa herë, në disa vendet të tjera, aja keni thënë qeverisë Kosovës? Aja keni thënë drejt për drejt takime me ta? A keni takime të regullta me ta? Jo, takime të regullta jo, se pe kemi atë mundësi. Një komitet komtar që kemi pas për zhvillim ekonomik që ka është themelu në 2013, 12 që ose si jom gabim, po ajo është shue me pandemin në 2020 dhe ma asë njëherë nuk është, si me thonë, nuk është rinis ose nuk është rithemelue. Dhe kërkesa jonë gjithmonë ka qenë që s'po ku ta kemi një dialog publiko-privat, ta kemi një vend ku vetë mi kryeministri dhe ministrat i dëgjojnë drejt për drejt prej bizneseve ose prej asociacioneve të biznesit, cilat janë kërkesa, cilat janë sfidat e biznesit. Cilat edhe këshillat, sepse këshillat më të mirë ekonomike i marrin të biznesit. Ne ja kemi ofru partneritetin e plot. Ne si ODE ekonomike kemi ndërmarrë brenda mundësive dhe kapaciteteve tona që i kemi, kemi marrë gjitha veprimet, për shembull ne i kemi ngrit këto problemet që i kemi në të odat e Ballkanit perëndimor dhe atje në prezencë të për shkak se ky mekanizëm është mekanizmi vetëm që është me lupi sektorit privat që mbështetet nga qeveria gjermane se ka lindur si rezultat i procesit të Berlinit dhe mbështetet nga Komisioni Evropian. Dhe sa herë që ne i kemi takimet e bordit, që u dhëheqi unë, ato janë të prezent edhe zyrtarët e Brukselit dhe zyrtarët e qeverisë gjermane dhe ne i kemi ngrit dhe kemi arritur disa mi eliminue. Atje kështë disa për pengesa, mi po disa tjera jonë që duhet qeveria me ndërmarë veprime dhe duhet mi ngritë si shqetsime. E dyta, Të kjo pjesë. Pa. Pse nuk keni takime me qeverinë e Kosovës? Cilat janë pengesat, më thoni, realisht? Në qëfë se keni shqetsime, se bizneset kanë shqetsimet e tyne, dhe ekonomia Kosovës mund të shlirohet në qëfë se merën parasysh këto kërkesa tuja, atër pse nuk i thoni drejt për drejt kryeministrit dhe qeverisë Kosovës? Sepse nuk ju takon? Unë bas ligje. Sepse nuk donë që t'ju takoj? Nuk takon, ne nuk e kemë asë një penges me qeveri. A ka qeveria penges me ne, nuk e di. Mirë, po në esar kemi që kërkesa për takime, asë njëherë, asë nuk është refuzu, asë nuk është aprovu, asë nuk është caktu takimin. Me ministrat, disa ministra e në shumë bashkëpunus, prej sektorëve të vetë, disa ministra nuk përgjigjën fare, mirë po, një takim, si që ka qenë këshili komtarë, ose komiteti komtarë për zhvillim ekonomik, baza mujore takimit, baza mujore ka qenë, është u heqë për kryeministrit, dhe kanë qenë ministrat, në varsisht prej qështjes që është diskutu. Sa ko ka që nuk bëhet? Tani, për 4 vite. 4 vite të fundit.
Alma, kjo është gjendja ekonomike. Pak a shumë, unë të mund t'jemi më pak të lidhën me pjesën ekonomike sa jemi të lidhën me pjesën politike. Ta që i kështu, që se jemi pak më shumë në këto rjedat e tjera. Por në fakt, duke që kur shqecimet janë shumë të mba. Kjo qeveri ka apo nuk ka politika ekonomike? Pikërisht atë desha them që përveç premtimeve elektorale, jo vetëm kësaj fushatës fundit, por në vazhdimësi, do më thënë, të këti subjekti politik, premtime të cilat prej atëherë janë parë që nuk janë të studiuara, nuk kanë bazë për të realizuar, duke që kjo qeveri as pasi ka marrë pushtetin dhe ka ardhur në institucione dhe ka në dispozicion pra krejt infrastrukturën shtetërore, nuk ka arritur të bëjë një strategji, sa do të thjesht, për zhvillim ekonomik, duke marrë parasysh edhe faktorët e tjerë që kanë ndodhur ndërkohë, që është lufta në Ukrainë, inflacioni, rritje e çmimit të energjisë, të gjitha këto faktorët e tjerë, pra nuk ka fare një strategji për zhvillim ekonomik. Ajo çfarë kemi parë ne prej fillimi, kemi parë ndihma që jepen, për kategori të ndryshme, bile që është më keqja nuk kanë arritur as të ndajnë me kategori, domethënë të shoqërisë, ata që kanë nevojë më shumë për këtë lloj ndihme, po thjesht me një vendim marrin gjithë ndihma nga 100 euro, marrin fëmijët gjithë, domethënë pas një lloj kategorizimi që kjo nuk ndodh askund, sepse natyrisht ndihma sociale janë për ato kategori të shoqërisë që nuk kanë të ardhura. Domethënë dështimi i në fushën e ekonomisë, të planifikimit të tjerë është kaq i madh saqë nuk kanë shembull më të mirë për ta ilustruar sesa kjo me librat. Domethënë nuk kanë qenë gjendje as parashikojnë as planifikojnë, shpërndajnë librat për vitin e ri shkollor, domethënë që ka vite që bëhet dhe nuk ka pasur asnjëherë asnjë lloj problemi. Tani a është dështim apo është bërë me qëllim në mënyrë që të eliminohen ato kompani të cilat i kanë përfituar tenderat dhe këta kërkojnë që kompani të tjera që janë të afërta me pushtetin të përfitojnë. Kjo është një çështje që besoj që do të zbardhet, por besoj që ky është dështimi më klasik ose shembulli më ilustrativ për të kuptuar paftësinë e kësaj qeverie për të sjellë zhvillim ekonomik. Por ajo çfarë unë dua ta theksoj është që unë po shoh dhe jo tani, po domethënë u bën prej fillimit të kësaj qeverie, nuk po them që është fenomen i ri, ndoshta ka pasur edhe në shkuarën, por po shoh tentativën për të vënë nën kontroll institucionet që janë të pavarura dhe do duhet të ishin të pavarura dhe të ofronin shifra dhe statistika të sakta në mënyrë të pavarur që lidhen me të dhëna mbi ekonominë, mbi popullsinë e tjerë. E kam fjalën për dy institucionet themelore, Banka Qendrore dhe Agjencioni i Statistikave. Unë shoh tendencë që këto institucione të dhënat e tyre e para dyshoj sa të sakta janë, se kam përshtypjen që po këto lloj të dhënash po adaptohen ose sparku po proklamohen që t'i pëlqejnë qeverisë dhe që ajo, domethënë, t'i përdor ato për propagandë, për paraqitur një qasje pozitive, domethënë, një trend pozitiv të zhvillimeve, ndërkohë që të dhënat në terren janë paksa më ndryshe. Ose manipulim me shifra dhe me statistika. Ajo që po më thua është se këto institucione është shëndrur në institucione të varura. Unë po them që ka tendencë për të kesh interpretuar shifrat dhe statistikat në funksion të propagandës qeveritare. Okay. Tani, kjo mbetet për të vërtetuar nëse të dhënat e këtyre institucioneve janë me të vërtetë të sakta. Dhe ne që ndjekim zhvillimin ndërkombëtar e dim se cili shtet po manipulon me statistikat sot, që s'ka fare statistika të sakta. Është Rusia, është Putini, askush mund të marrë të dhëna të sakta për ekonominë, për shembull për sanksionet, për ndikimet e tjera të tjera, sepse domethënë manipulon me to. Uroj që të mos jetë rasti i Kosovës. Se manipulimi është i nivelit të ngjashëm. Jo, vetëm e përmenda cili është rasti më klasik sot, po uroj domethënë që institucionet e pavarura, kur është fjala për shifrat dhe statistikat, të mos preken, pavarësisht interpretimit, po që ato të jenë të sakta, sepse ato nuk bëhen për një vit, por ato janë në vazhdimësi dhe paraqisin trendin apo zhvillimin e një shteti që shkon për të një mandati i qeverisës. Unë po e shoh këtë tendencë, uroj të jem e gabuar, por unë po e shoh
tendencën që institucionet e pavarura të futen në qadrën e propagandës së qeverisë. Kështu që për mua është shqetësuese. Ndërsa në lidhje me sanksionet, besoj që Zoti Rafuna mund të nësëroj më mirë, mendoj që Kosova do të dështojt plotësisht edhe në përfitimin e fondeve që lidhen në procesin e Berlinit, apo ja. Sëpse, kryesisht janë fondet e BE-s, për gjitha ato projekte që pritet të angazhohen, nuk e di për ato të cilat realisht, dhe me thënë, Kosova i ka pasur disa projekte dhe ka përfituar, por spaku për në të ardhmen, edhe në proces e Berlinit, Kosova nuk do të përfitoj nga fondet. Në qëso, Shermania me sankcionet e sajtë, drejt për drejta procesi Berlinit ka lindë në zyrën e kryeministres, Jo, procesi Berlinit, e dini, janë disa projekte infrastrukturore tjere që janë zotuar para për të gjitha shtetet e rajonit, përfshirë dhe Kosovën, në qovë se këto sankcione do të aplikohen, sepse janë kryesisht para të BE-s, atëherë mendoj që Kosova do të dështojë edhe në këta. A ka apo s'ka Zoti Rafuna? Unë nuk e kam në informatë të tilë, ne jemi duke i bo pregaditjet bashkë me kabinetin e kryeministrit Rama dhe me Ministrinë e Financave të Republikës së Shqipërisë, ekonomisë dhe financave se kanë të bashkume. Unë jam drejt për drejt se do t'jem edhe një prej ullhezve, jonë me 26 në është takimi ministerial që zhvillohet në kuadrë procesit Berlini dhe e vazhdojnë deri në tetor, kur do t'a kemë edhe me kryeministin Rama takimin për mbëc. Unë nuk e kam për momentin atë informat, mirë po më pofoli për informatat që i kemi pas prej ambasadori Gjerman, ato që i ka publiku, po edhe këto që ka thonë fondin monetar, po edhe praktikët që i kemi pas, dhe më thonë me fondin për digitalizim. Për atë arsye thashë që nëse këto masa mbesin në fuqi, friga jeme është që nuk do të jemi pjesë, nuk do të marëm pjesë, nuk do të përfitojmë edhe prej fondeve që janë në vazhdimësi, ndërsa sa i përket projekteve sidomos Gjermane që ka qenë publikisht, edhe janë të njoftuar edhe institucionet e vendit që projekte të reja nuk do të ketë, me përjashtim që do të implementohen projekte që kanë fillu të implementohen para vendosjes së masave. Mirë, atëherë ty pyes. Ideja për procesin e Berlindit e fondeve, sepse janë fonde kryesisht BE-s, domethënë, nuk është vetëm puna e fondeve gjermane, por janë kryesisht parat BE-s. Nëse sankcionohet Kosova, domethënë, me parat e BE-s për marrëveshjen asosim stabilizimit dhe fondet e IPA-s, pra të programuara që do të programohen, mendoj që një pjesë atyre parave mund të sankcionohen dhe projektet e procesit Berlinit. Që pësë uftua Kosova drejt për drejt në procesin e Berlinit në Tiranë në tetor, apo leta qëj u vetë përjashtua? Apo është e sigur që do tjetë pjesë e saj? Unë besoj që do tjetë dhe kësha posë qëpë Kosova. Nuk po flasim për qëpët, po flasim realitetin. Do tjetë apo nuk do tjetë? Në takimin e 26 shtatorit, takimin e gjithë ministrave të zhvillimit ekonomik ose të ministrive të ekonomisë, do tjetë edhe Kosova. Nuk do tjetë përjashtume, do tjetë pjesë marë se ministria. Tani cila ministrë nuk e di cilën e delegantë qeveria, mirë po ftesa ju ka shku edhe jemi kujdesur që tjetë prezent bashkë me ministra tjerë. Po flasim për diçka, ftesa ka shku, po është pranu ftesa dhe është këti përgjigje? Me ashtë sa unë i kom informatat, ftesa është pranua. Dhe një ministri i ekonomisë i Kosovës do tjetë prezentat. Zoti Ibrahimi, në qofë se do t'hishen masat sajtë, atër cili do tjetë efekti i këtyre masave dheri tash, do t'kemi pasoja në fagjate, më të mëdha, më gjata. Nëse hiqen sot masat? Nëse hiqen sot, po supozojmë që do t'hishen masat e bashkimit evropian. Atër, a mund t'kemi një efekt për te? Efektet vetëm janë bërë, dhe më dëmi është bërë tani më. Sepse ekonomia nuk është që ti mund të dhejës të ndalësh si me qelës. Nuk është, po e marë veprimin dhe do të shosh efektet e me një heshme. Pra, dëmi është bërë dhe efektet do të dijen, do të vazhdet në dijen, edhe nëse hiqen masat sot për muaj të tërë. Por unë e ceka dhe me herë që nuk është vetë problemi i masave. Pra, oke, po hiqen masat, a do të kjo që Kosova tani është një situatë shumë tjetër, dhe investitorët e jashtëm janë duke pritur që të hiqen masat dhe fillojnë të investojnë në Kosovë. Jo, është bërë punë shumë e madhe për të arritur që të bindim këta investitorët e jashtëm që të paktën të konsiderojnë Kosovën. Pra mere një jurë, se cilin shemull që donin do një kompani kosovare që është duke punuar me një kompani të huaj. 90% të kohës ata nuk bisedojnë për shërbimet e tyre dhe sa të mira i kanë ato shërbime. 90% të kohës ata diskutojnë sepse mund të punohet më Kosovë.
pra t'i heqin këto paragjykimit të cilat i kemi në përbot ndaj kompanieve kosovare. Dhe betëm 10% ata plasin për shërbimin e tyre, sepse shërbimin i kanë të mira, po t'ishte një event i cili do t'ishte i pranueshëm në bot, atër këto kompani do t'a kishin shumë të lehtë. Dhe këto mesazhe të luftës, të konfliktit, të pasigurisë, e kanë rritur këtë pasigurit dhe këta investitor edhe më tepër. Pra, nuk është se do të ketë me një herë ndryshim të qasjes apo të percepcionit të vendeve të tjera ndaj Kosovës, të kompanive të cilat do të ndryshojnë të bashkëpunojnë me Kosovën të me një hershëm. Dhe që të kthehem edhe njëherë te ky argumenti që e dha Arma të propaganda në ekonomi. Ekonomia nuk është percepcion, është diçka reale. Ke rritje ekonomike, atë e ndijen të gjithë. Ti mund të bësh një video super luksoze, super të bukur, super kreative dhe thua që e kam rritjen ekonomike 30%. Edhe të mund të edhe ti thua që e ndjen të statistikave të bëj një statistikë të tillë që dalë Kosova që e ka rritjen 30%. Mirë po nëse ajo nuk ndihet nga qytetarët, kjo kthehet në bumerang. Pra, korrupsioni është percepcion, sepse është matje e percepcionit. Shumë gjërat e tjera mund të mbulohen me propagandë. Te ekonomia është pak problem, sepse qytetari e ndjen. Nëse ti thua qytetarit që është rritë ekonomia 5%, 10% dhe kemi këtë zhvillim të papar në historinë e Kosovës edhe qytetarit nuk e ndijen, atë kjo të kthehet shumë shpet në bumerang. Pra da duhet kemi kujdes me to mesajet kur japin qeveritarët në çështjet të cilat i prekin qytetarët, sepse ne gjithë po dim që jemi duke jetuar më keq se ç'i kemi jetuar një vit më parë apo dy vite më parë, për shkak të inflacionit, për shkak të pasigurisë, për shkak të një lloj diskursi shumë agresiv të cilin po e ndijmë në shoqëri, dhe këto ndikojnë në jetën e qytetarëve. Ndikojnë keq. Por shumë i çaj gjënave nuk janë vetëm pasojë se rrjedhoja asaj që janë veprimet e qeverisë Kosovës, por janë ndikimet e jashtme. Shikon, ndikimet e jashtme nuk mund t'i kontrollosh. Veprimet ndaj këtyre ndikimeve të jashtme tua mund t'i kontrollosh dhe aty varet se sa i suksesshëm apo i pasuksesshëm je. Pra, nëse ne jemi në vitin në dibrin e tretë që po futemi, që mund t'jetë sfidues. A mund ta kontrolloj kryeministri i Kosovës apo presidentja fjalën e tij, vetëm pak, në media ndërkombëtare që thotë Kosova po shkon drejt luftës. A e kontrollon dot këtë? Gojën e vet e kontrollojnë dot. Më thënë, kjo është mesazh jashtëzakonshëm negativ. Për çështjet e energjisë, për shemb. Okej, po futemi, nuk ka rritje kapaciteteve të prodhuese, nuk është se kemi bërë, nuk kam dëgjuar të paktën. Do shta është bërë, uroj që t'jitë bërë. Kemi ca masat të vogla për izolim shpive, për lere disa pajisive që janë po thuaj se të parëndësishme, të papara. Kemi rritje të çmimit energjisë elektrike, nuk kjo e prek qytetarin e Kosovës, e ke subvencionin, mirë po çmimi mos harrojmë është rritur. Sa vite do të mund të subvencionoj qeveria rritjen e çmimit energjisë elektrike? Nëse nuk i rritje ekonomike, nuk mbushet buxheti. Ku do të marrësh paratë për të subvencionuar këtë rritje të energjisë elektrike? Dhe rritja është bërë 100%, mos harrojmë. Pra, do të kemi një dimër ku nuk është se kemi parë që ka projekte të mëdha të energjisë në prodhimin e energjisë. Pra, unë e di që këto projekte nuk ndodhin brenda natës. Po, a ka filluar ndonjë? Që ndoshta mund të përfundoj vitin e ardhshëm, e kemi këtë auction i cili pritet të bëhet, është duke u shtyre, duke u shtyre, duke u shtyre, tani është afatin duke që dhe të konkurojnë kompani të ndryshme, ku duhet të theksoj që kompanit kosovare janë përjashtuar, nuk e ka mundësi të konkurojnë për shkak të kushtet e cilat janë bënë, dhe kjo është një loj qasje jo shumë e mirë ndaj kompanive tona, pra vetëm kompanit e huja të cilat e kanë në provojt të cilat është bërë në kushtet e aplikimit mund të konkurojnë, dhe kjo është diskriminim ndaj kompanive tona. Pse mos lejo dhe kompanive tona të investojnë? Ne kemi pasur mesazhe pse tu jepet keci kompanive të huja, pse mos të vadës, diçka. Po pse nuk po jepni investimin e energjisë elektrike kompanive vendore? A kanë kapacitete? Kapacitete për të investuar. Po flas për kompanitë vendore. Pse nuk kanë? Kompanitë tona janë shumë suksesshme dhe kanë dëshmuar, nëse kanë kapacitete për të investuar këtu dhe në vende tjera. Kapacitetet mjaftueshme për të bërë. Gjithsesi, mi po do të ju do të ju ofroj mundësi. Me kompanitë huaja. Një gjë Arbër nëse më lejohet. Qeveria Kurti ka pas premtuar krijimin e fondit sovran për zhvillim ekonomik, futjen e parave të trustit, krijimin e parave të trustit në Kosovë dhe futjen e tyre për zhvillimin ekonomik dhe për parat e AKM-s. Ku janë këto premtime? Ku janë? Bëhet fjalë për shifra, do më thënë, mbi gati 2 milion euro, të cilët ata i kanë... Miliard, më falni. Më shumë.
sepse lëvizin në tregjet ndërkombëtare, domethënë ka pasur kritika të jashtëzakonshme ndaj bashkisë ndërkombëtare, ndaj misionit UNMIK-u, ndaj qeverive të kaluara sepse këto para domethënë investohen jashtë dhe nuk kthehen në Kosovë, dhe që ata do t'i kthejnë në Kosovë dhe do të t'i përdorin për zhvillimin ekonomik, të hovshëm dhe ekonomik, domethënë. Ku janë? Pse nuk janë kthyer? Pse nuk është mbajtur ky premtim? Sa bazë ka pasur ky premtim? Domethënë, edhe kjo është në kuadër të manipulimit të opinionit publik, që kur të vim ne do të bëjmë këtë apo atë. Realisht nuk di përveç fondit sovran që kam dëgjuar që merren pak a shumë, dhe nuk, por nuk është përfunduar apo nuk ka shkuar askundaj projekt. Për këto projekte të tjera nuk kam dëgjuar asnjë zyrtar që të flasë. Nuk e di, ju ndoshta ndiqni pak më mënyrë më të kujdesshme sepse janë fushën e ekonomisë, por mua nuk më kanë zënë veshët asnjë që thotë që ne do t'i kthejmë parat e AKM-s në Kosovë dhe të ndihmojmë ekonominë e Kosovës, buxhetin e Kosovës për zhvillimin ekonomik. Ajo çfarë po ndodh është krejtësisht e kundërta. Parat e buxhetit mbahen të mbyllura, nuk investohet dhe lavdrohen pastaj që ne kemi rritur buxhetin, domethënë me suficit. Po ajo nuk sjell zhvillim ekonomik. Dhe nuk ka asnjë lloj logjike pastaj që themi që Kosova ka rritje ekonomike sako që nuk ka investime dhe nuk ka prodhim dhe nuk futen në qarkullim ato para. Kështu që mendoj që prapo them që nuk ka asnjë lloj strategjie për zhvillim ekonomik, por është sot për nesër, është qeveri sot për nesër, me shpërndar ndonjë ndihmë për qytetarët dhe me blejt paqen sociale. Lulsim Rafuna, ju e përmendët fjalët reciprocitet. Sa që me Serbinë kemi edhe pengesa administrativo politike. Tani më thoni, po vendimi i qeverisë Kosovës që t'i ndalë hyrjen e mallrave serbe në Kosovë, kishte kohë të fundit shumë edhe reagime posaçërisht për disa periudhave në Kosovë. Megjithatë, nuk është ky një hap i qeverisë Kosovës drejt vendosjes së një reciprociteti me Serbinë? Jo, kjo nuk ka të bëjë me reciprocitet, kjo mas, edhe ashtu po quhet për qeverisë së Republikës së Kosovës, po quhet si mas sigurie. Në fakt, edhe është vetëm për produktet finale, për lëndën e përgjithshme produktet dhe pajisjet mjekësore dhe këto medicinale që janë, nuk vle, do më thonë janë të lirume, nuk është masën ndaluse. Po edhe këtu na duhet me pas kujdes shumë marbë. Jemi në 2023 dhe unë vetë gjatë takimeve si udhëheqës si bordit të odave të Balkanit, kum shumë qeveri, si do mos në Berlin, kur kum qenë herën e fundit, ma kanë shprej si shqetsim, për shkak se është fakt se ti e ke nalë eksportin e madhra prej Serbisë, mirë po 70-80% të këtyre produktet prodhohen prej kompanive të gjermane, amerikane, italiane, që janë dhe turke, që janë të vendosra në Serbi, po shtetet e cilat prej 1999-s kanë ndihmu në zhvillimin ekonomik të vendit. Edhe mu shumë hapër, mënyrë të drejt për drejt, pa diplomatësi në ka dhënë. Zotë Rafuna, jeni të inalë produktet e kompanive gjermane, produktet e kompanive italiane, amerikane dhe turke. Pra neve nuk po përdëmtojmë prodhusin të shuji sërbë, me qënë se jemi të folë diska si një lojë, po kjo problemi që ajë nuk është prodhus sërbë. A është një kompani gjermane, ose italiane, ose amerikane, ose italiane, që prodhon, është vendosë në Serbi për pjekës arsye, ose para shumë viteve, dhe ajo tregun e Balkanit e shesin një treg të vetëm. Ne jemi shtete shumë të vogla. Mirë, masa që uni i preka, ato e në masa puro politike. Për shambull, ne kemi pas gjatë diskutimeve tona, dy prodhus planqeve tona, mundën me eksportu në Serbi, vetëm dy ditë të javës, për shkak se inspektorët fitosanitarë, janë vetëm gjatë atyre dy ditëve, dërsa në Kosovë ti mund të importosh 24 orë në 7 ditë javës, për arsye se i kemi gjatë tërë kohës inspektorët tanë ato. Në kuptim këtyre masave në bisedoa, që ne du t'i thëmë, o ti realizosh kushtet e njëjta që jo kemi ofru na, o do t'i vendosëm edhe na inspektorë vetëm në 2 ditë javës. Në këtë kuptim unë e thash që mos keq kuptomi. Kështu që kur jemi te ekonomia e ardhur, ne duhet me kanë shumë kujdesshëm. Duhet me trajtu së pari biznesin ton, investitorin ton të përcjellë investitor të huaj. Investitorët e huaj nuk vinë për hatër një ministri atë, një udhëheqësi të institucionit. Ai vjen me paranë vetë private dhe ai kontakton drejt për drejt me një biznes që është këtu dhe e pyet
si po qëndron, cila është mundësia për me investu në Kosovë. Ne mundem, unë sa herë që shkoj, lëboj për investime tuja, e paraqes gjendjen, e mirë që kemë për investitor se Kosova ka shka jep, edhe ka shka mesajet mira që përqen, politikat fiskale i kemi më të pavarshme dhe i kemi më të ultat, që i ndërtu me vite me vite. Legislacionin e kemi më të mirin në Balkan, për arsye se ne 99 kemi fillu prej pikës zero dhe i kemi adaptu të gjitha direktivat dhe rregulloret e BE-s. Në implementim, i është investu shumë për gjitha vendeve, për me na aftësu që me implementuet njëtën regulore që është implementuat në Gjermani, në Zvicër, në Austri, vendet e bashkimit Evropian, njëtë mu implementuat dhe në Kosovë, mësë me qalu, infrastrukturën rrugore kemi shumë të re dhe kemi shumë të mire dhe shumë moderne. I kemi autostradat që në lidhën me Macedoninë e Veriut, që drejt për drejt në lidhën me Greqinë, e kemi me Shqiprinë, e kemi që në lidhën me Serbinë, që drejt mund është mu kyqënë për Kroaci, mu lidhën e Evropë, ose Hungari me hy, kështu e kemi portin e Durësit, kemi shumë të mira që ka ne mund të prezentojmë të investitor të EU. A kemi prodhem? Po, që të kemi prodhem. A kemi prodhem për përshë? E prodhem kemi shumë pak. Për mu është të shqetësuse që tre mujtë e fundit kemi rënje të eksportit, sin sasi, sin vlerë. Po kemi po. Na si orë përshë. Kemi rritjet importit. Kemi rritjet importit. Po qëllimi nuk është me rritjet importit. Qëllimi është me ullë importit, me zavendësu produktet e importura me prodhime vendore. Ideja është paron me nalë mbrenda, jo me nxjerr jashtë. Dhe këtu nevojitet një strategjit qeverisë, këtu nevojitet ajo që tash në fillim, që na vyn në freskimi politika fiskale, na vyn me identifiku cilëtën sektor të lirje potencoj sektorin e teknologjisë informative, në që se shofëm në trektime modra në kemë deficit, në që se shofëm të shërbimet kemë suficit, falë ty në trija dhe treja që shesin shërbime prej Kosovës në krejt botën. Ajo që më lamë për shtypjërë se përmanët tre muajt e fundit kemi ullje të eksportit, pse përmanët pikrisht periudën kohore tre mujoshe. Po si pas dana statistikave, shifët që tre mujt e fundit... Ka të bëj me rëtanat politike në Kosovë, ka të bëj me rëtanat e masave, ka të bëj me gjana që ndërlidhen me njënë tjetër? Po krejt që ndërlidhen dhe krejt të ndikojnë në eksport, ashtë për që është institucioneve të vendit me identifiku ku o problemi, pse kemë ramje të eksportit. Po, ku është pse? Për atar su i egzistojnë institucionet që janë regulator, që me njerë ndërhyjnë për me regulu gjendjen. Sot i prajime, e këni thënë me një rrasë se kemi stigmatizim të bizneseve në Kosovë dhe të quaj të prodhuesve të vendosë. Pra, ma thëne, nëse mund të ma zbërthene, pse e quni stigmatizim? Po shikir, nëse shënstrohen biznese të ndryshme në Kosovë si oligark apo si dikush nuk meriton të bëj biznese në Kosovë, dhe ke një fushat kundër këtyre bizniseve, ne kemi parë videot e ndryshme të devizisve vendose ku i ke bizniset kryesore, disa nga bizniset kryesore dhe cilat e të shetsruara. Kjo e stigmatizime dhe linqim. Kemi deklaratat të vazhdueshme të deputetve të partijës të pushtetit, cilat i sulmojnë drejt për drejt bizniset. Pra, qëfarë mund të quhet ndryshe këtu, përveç se stigmatizimi tyre? Pra, po harojnë që sektori privat u apaguan rroga tyre deputetve, u apaguan rroga tyre ministrave, dhe ata i duhet të ishin në shërbim të biznisit. Me tatimet e tyre paguat buqet bugjeti. Pra nëse një qeveri deltës dhe krenohet se është janë të rritur të hyrat nga doganat, po kush po e sjellë ato të mira dhe kush po e paguan ato paratët cilat po krenohet qeveria? Është biznisi. Dhe ti nëse targeton biznisin kështu, atër si mund të quhet ndryshe. Pra ndaj këtu, dhe nëse trajtoni biznis vendor kështu, kush mund më siguroj mua që nuk do të ata trajtosh edhe një biznis të jashtëm, i cili vjen një investitor jashtëm. Pra këto lloj çastesh duhet të eliminohen, sepse sektori privat është motori i një vendi. Për desa ne nuk e shohim të tillë, dhe e ndalim këtë lloj diskursi, t'i shohim ata si kriminel, ata janë heronjë, sepse mund të shkojnë shumë lirëshëm në Macedoni, në Shqipëri, apo të investojnë në vendet e tjera, por me gjithë sfidat vazhdojnë të punojnë dhe operojnë këtu, me gjithë këtë stigmatizim, me gjithë këtë për ulli që u bëhet nga kur shohet më herët, ata janë atë të tëllit po i qëndrojnë kësa sfide. Dhe po të fillojnë të largohen edhe biznise tona dhe shkojnë të investojnë jashtë, atërë do të apyjës një vetin se qërë do të dodhë me ekonomi në Kosovës. Dhe nëse kjo është qëllimi, pra varfrimi total i vendit, at
atëherë ndoshta është metodë mirë për ta bërë këtë. Sepse po të sulmohet sektori privat, atëherë është e sigurt se vendi do të varfërohet. Po megjithatë qeveria e Kosovës është duke u lavdruar se thotë që kanë në gjithë rajonet e Ballkanit Perëndimor, klima biznesi e të bërit biznes është më e mirë në Kosovë. Nuk është vërtet. Ka qenë, raportet e Bankës Botërore ka treguar një gjë të tillë, por nëse keti pushata të vazhdueshme të partisë së pushtetit ku sulmohen drejt për drejt bizniset e ndryshme, atë si mund tjetë klima e mirë dhe bërët biznis. Do të presim të shojmë raportet të cilët do të fillojnë të dalin tash. Qoftë ai Bankës Botërore, qoftë i Komisionit Evropian, qoftë i Departamentit të Shtetit, nuk është vetëm biznisi, është edhe institucionet tjera të cilat përmendi armën më tepër. Nuk është vërtet as për tani, domethënë as në qeverisjet e kaluara, nuk ka qenë klima e biznesit më mirë në Kosovë. Absolutisht. Ka pasur përmirësim, ka pasur përmirësim në raport me vetveten, ama çështja është që shikoj, me vendet e rajonit, domethënë përshifet tek investimet. Për shembull, sa investime kanë Maqedonia, sa kanë Serbia, që është kampione për sa i përket investimeve tuaja dhe sa kanë Shqipëri. Domethënë Kosova ka qenë shumë mbrapa, pavarësisht masave ekonomike që ka ndërmarrë, sepse më ka ramu marr edhe me këtë sfidën e Veriut. Gjithmonë problemi i dialogut me Serbinë që nuk është sfida kryesore. Klima e biznesit nuk është më mirë, dhe kjo është çështja delikate, sepse Kosova ende shihet si një vend në konflikt. Kështu që duke pas parasysh këtë problem, që nuk është vetëm i kësaj qeverie, më thonë pikërisht fokusi është dashur që të jetë këtu, që ta krijojë një klimë politike më të favorshme, sepse edhe për sa i përket për shembull pakove fiskale, klimës së investimeve që lidhen me ekonominë, me lëndën e parë etj., Kosova i ka të krahasueshme me vendet e rajonit, po Serbia për shembull i ka shumë më të favorshme, me sa dijon, gjithsesi kanë lëvizur kohët e fundit. I ka pasur më të favorshme. Edhe Maqedonia, sepse kompanitë të cilat kanë ardhur këtu, ndoshta edhe për shkak të korrupsionit nuk kanë gjetur klimën, kanë shkuar në Maqedoni, kanë investuar. Por edhe për politikat e favorshme ekonomike të vendeve të rajonit. Po, ambienti i bërit biznes mbahet çdo vit. Dhe nëse ne nuk punojmë këtë vit, vendet e rajonit punojnë dhe ato avancojnë në renditje. Ne kemi avancu ndër vite, prej vendit 117, pa të marrë në vendin e 56-7. Mirë po, ndërkohë nuk ka pas lëvizje. Që ka ndodhë, ne kemi shku duke ra, vendet e tjera kanë përparu, kanë avancu. Edhe kjo është e kërkesem që tash, edhe të politika fiskale, të legislacioni, të hekja disa vendimeve që nashta kanë qenë, në jo ndashta, po kanë qenë drejta në 2015-16, mirë po sot nuk ka kur parë vlerë. Duhet përshtatet në vazhdimësi. Duhet përshtatet, po, me zhvillimet ekonomike, politike, sociale. Krasu me vetën ka përparuar nga vendi, andej nga fundi i listës, dhe më thënë ka arë më përpara, po krasuar me vendet e rajonit, më thënë nuk është se ka qenë më përpara se vendet e rajonit. Vetëm këto që tha, se ja kemi bërë që gjithë antarëve todës, po gjitha bizneseve në Kosovë Arbër, 65-70% në nivel të hyrave, merë pjesë të hyrat që vinë nga dogana. E në doganë paguin vetëm biznesit. Në më thonë, deri 80-90% janë tyra të tatimeve, po që vinë edhe nga administrata tatimore dhe nga dogana, që do më thonë, komplet shteti është imbarën prej qëtyne tatim paguzve, prej qëtyne biznesit që paguin tatime. Pra neve kemi qëto herë shtim, ju e thatë në fillim, kemi shtim të ardhën në që tyrave prej doganave. Po, qdo vit ka ngritje. Po, si vjet ka pas një ngritje më të madhe. Po, shka inflacionit. Inflacioni ka po të vetë. I ki dy argumente, e ki inflacionit, të plashimit dhe më të larta, edhe e ki deficitin drektar më të lartë. Pra importi është rritur. Nëse rritet importi, normal që kemi pagu në dogana, pra nuk janë shifrat e cilat do të duhet në burëshim. Pra janë rritur shmimet, po kushtojmë më tepër me madhët e cilat po i marim, mirë po edhe jemi duke marim më tepër nga jashtë. Nuk është duke produar, pra nuk është duke zëvendësuar importi me prodhime vendore. Nuk janë shifrat e cilat ndikojnë pozitivisht në ekonominë e vendit. Duke dija e spikova. E, kuptova. Dhe vëzëm, besoj që do të kuptojnë edhe të gjithë dëgjusi, shikusi tanë. Mundova të imë sa më i thjeshtë. Zotë Rafuna, du të këta jam atje në fillim. E vëzëm, në fillim të bisedës. Më thonim pas shënimeve që ju i dini. Sa janë investimet e qeverisë Kosovës në pjesën veriore të Kosovës? Nuk kemi shënime. Nuk kemi shënime tila. Nuk e dim për momentin sa janë. Mirë po e di që në total nuk janë të mira për krejtë Kosovën, jo vetëm për pjesën veriore. Këtë vit në buxhet shtetit kanë qenë të planifikuar mbi 800 milion, ndërsa deri më sot që jemi në muajin shtator janë vetëm 250 milion. Edhe ato shumica kanë e dominojnë shumicën mjetet që janë bërë për FSK-n. Pra neve po flasim për armatë.
një pjesë kogjo e madhe ka shku të armatimi që e kanë bli. Mirë po në aqë që shi kemi dhona, se s'kemi dhona publike, mirë po aqë sa na kemi mujtë si pas dhona tona pak që i kemi me po. Investimet kapitale ose shpenzimet kapitale janë një infuzion shumë i mirë për ekonominë e vendit, janë për bizneset tona, për arsysë janë një e hyrë shumë e qmushme, që drejt për drejt ajo ka efekt zinxhiror deri te ai shitësi i fundit, ndoshta në atë gjelltorën. Mirë po për momentin jo, kjo rritje ekonomike që ka arë, ka arë për investimit privat, që kanë bo kompanit private, ka arë për subvencionet dhe transfere, pensionet, gjitha që jepën edhe këto ndimat sociale, dhe 24% kanë kuë rritja e shërbimeve të IT-s prej trijave dhe trejave të Kosovës. Pra, realisht shiku është prapë si prapë të po flasim për sektorin privat. Dominant sektori privat. Më thoni shumë shkurt. Atëherë, cili është raporti i publiko-privat në Kosovë sot? Mardhënja aty. Po, që se thëmë, ka hapsirë për përmirësim, kërkojmë, na si odë ekonomike kemi shprej ga dishmërin që të ndimojmë institucionet e Republikës së Kosovës, t'jem partner të institucionet e Republikës së Kosovës, odë ekonomike ka një staf të mrekullushëm, një staf shumë e përvoj që është mirë shfrytëzohet për të mirën e ekonomisë së vendit, për të mirën e zhvillimit edhe të një mirëqenje socialit të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ne jemi të gatshëm për me ndihmu, jemi të bënë një punë të madhe bashkë me antarët e odës, me biznesi, duke i ofru, tani kishëm artikullin e fundi që e sponsorizum dhe në ekonomist, ku patëm mundësi disa bizneset tona mi shfaq ato disa 3 dhe 3 start-upa që kanë fillu, me shumë sfida mirë përso që jënë zgjeru, jo vetëm në Kosovë, ku kanë deportu edhe në Evropë. Pra artikulli juaj ishte. Ato mërën ju paski po propagandë në qeverisë? Jo, nuk kemë posë bëjë me qeverinë, në fakta është artikull që ka posë bëjë puro me sektorin privat, i sponsorizuar nga ODA, tani jemi duke i shfrytëzu dhe gjitha mekanizma në kuadrët ODA Balkanit Perëndimor, edhe atje jemi promovu bizneset tona, se këtë kemi mision dhe këtë javë kemi bërçantarve të ODS, jemi duke organizu takime B2B në gjitha vendet ku bizneset tona kërkojnë, kemi kërkesat shumë të mëja prej ODAve, qoftë evropiane, qoftë edhe jashtë Evropës, që të kemë takime të ofrojmë bizneset, gjenë partner, dhe kemi ofru edhe Ministrisë Punëve të Jashtme me ndimën e ODS ekonomike federale të Austrisë, që ta kemi në memorandum, që ta inkuadrojmë edhe sektorin privat në lobim për investimet e huja, që do t'ishte risi në Balkan, këtë ka bo Kroacia vitin e kalum dhe u tregu shumë i sukseshëm, edhe Kroacia ka bo mendimin e ODS Federale të Austrisë, se ka një eksperiencë shumë të madhe në këtë fush, një të njemi duke bërë edhe na dhe blutem që gjithë shka të shkoj mirë, se Kosova ka nevoj për zhvillim ekonomik, ka nevoj bizneset tona, kemë bizneset te për të mira, kemë bizneset që janë shumë të jakmushme prej bizneset, jo vetëm të rajonit, për dhe të Evropës që dojnë bashkëpunojnë, si janë shumë serioze dhe prodhojnë produkte shumë kualitative. Unë gjdo dit jam në teren, gjdo dit i vizitaj dhe shof që kanë fillu mi u bo konkurencë produkte që nështë a janë që një shekull që prodhojnë atë vend. Po, dhe me të vërtet jam i impresionume dhe une pun punu në institucione publike, po nuk e kum ditë që prodhojna produkte kaq të mira dhe kaq kualitative në Kosovë. Po cilat nuk njëhen sot a shumë, po? Po. Mirë, më thoni, me qenë se keni qenë edhe në dogana, sa janë të hyrat doganore në pjesën veriore të Kosovës? Realisht? Po më varët, variant ashtë, për arsye se gjitho e hyrë që vjen, ajo më lidhët dhe hynë në bugjet të shtetit. Do më thonë nuk ndohet si pas regione, ose si pas vend kalimeve. Tyrat, jënë, si them, tyrat direkte dhe indirekte. Tyrat indirekte që jënë në dogon, ato shkojnë të gjitha në bugjet të shtetit dhe më pas shpërndohen në për projekte si pas planifikimit që bëha në ligjë në bugjetit. Pra ju po më thoni që ka tyra prej doganave në veri? Ka tyra. Pra ju po më thoni që ka shëndim të ligjit në veri, ka pas shëndim të ligjit në veri? Unë thash, pe 2014, kër i kemi vendosë oficer doganor, e njëti ligjë, e njëta procedurë që është ka qenë implementim në Hantelezit, ose në Vërmicë, në Morinë, ose në Dheu i Bardhë, ka qenë edhe në ato dyve në kalime. Gjdo herë, gjdo matë që ka hyu ato, ju ka nështru shdo ganimit komplet dispozitat kodi dogana dhe taksisës. Kështu që gjdo pagesë që është bërë ka shkue në bugjet të shtetit. Dhe më pas, ato i në shpërndo
si pas projekte, ose si pas propozime, ose kërkesave të ministrave, ose dikastereve tjera në qeveri. Ju kanë shpërndar edhe komunave në veri? Ju kanë shpërndar edhe komunave në veri. Përveç asoj, ka qenë edhe fondi për veriun, ku ka qenë në ato ministri financave, ka qenë udhëheqësi zyres e BE-s, që ju në shpërndar edhe ato, ka qenë shumë e mjetër, pa e ka qenë shumë e vjetër. Shumë e për zhvillimin pjesë? Ajo, mjetët e parapara në fondin për zhvillimin e veriut kanë qenë ekskluzivisht e parapara për shpenzime kapitale. Okay. Nuk kanë mund të shkojnë paga, nuk kanë mund të shkojnë pensione, nuk kanë mund të shkojnë në shtesat të ndryshme. A, shfrytzu? Po, nuk kam raporte se sa shfrytzu, mirë po pethëm ato që shka qeni parapara me ligjën e bugjetit. Dhe çdo ligjë i bugjetit e ka dispozit të veçan ku e sharon procedurën se si shpërndon për çfarë projekte kapitale shpenzohen. Këta kritë pyta, Bilir, për të kuptu, në qëfë se kishim nevoj të futëshim në pjesën veriore të Kosovës pa një bashkëpunim e bashkinë ndërkombëtare dhe për të trazu deri në këtë masa që të futen edhe masat e bashkisë ndërkombëtare ndaj ose bashkimit evropian ndaj Kosovës. Prandaj kishim nevojë që ta qartësojmë deri në fund. Mbeta pa e diskutuar një çështje dhe kjo ka të bëjë me hapjen e vendeve të punës në Kosovë, po neve jemi në minutën e fundit, do të thonë duhet që ta ndërpres. Besoj që do të kemi kohë në një emision tjetër që të diskutojmë më gjerësisht edhe gjënat e tjera, po e them që qeveria ka thënë zoti Ibrahimi se janë hap mbi 400.000 vende të punës. Do të thonë sot Kosova ka 400.000 vende të regjistruara. Po shpresoj që pikës parë do të mund të mbajmë këto vende të punës, po s'ti humbim. Dhe po shpesoj që të ketë një ndryshim në qasje në ekonomi që të fillojnë kryojnë vendet reja të punës. Faleminderit shumë. Halma Lama, Ilir Ibrahimi, Lurzim Rafuna. Faleminderit shumë që ishte sonte me ne këtu në emisionin Klik të Radio Televizionit. Nisë një shikues ndëruar, kjo ishte emisioni për sonte, do të shihemi sërish nëse më mbrëmë. Natën e mirë.